Të dashur aktivist, opozita po e kërkon pushtetin duke bllokuar progresin. Kjo është sikur të kërkosh të bëhesh kapiten i anijës duke ja shpuar fundin asaj. Ata refuzuan të votojnë gjatë vitit 2025 kryetaren e parlamentit Albulena Haxhiun. Refuzuan të votojnë për Glauko Njufcën, njeriun e dytë më të votuar në historinë e Kosovës. Kuptohet për mua refuzojnë gjithmonë, nuk duan të më shohin me sy, dalin televizionet e tyre për të thënë se si unë u dashka të eliminohem me çdo mjet. Refuzuan të votojnë, qysh e dini, edhe për 1.1 miliard euro marrëveshje ndërkombëtare dhe e quan vendin në ato zgjedhjet e kaluara, refuzuan buxhetin, refuzuan rritjen e pensioneve, tash na i humbin 10 milion të mbështetjes nga bashkësia ndërkombëtare, përveç atyre mbi 10 milion për organizimin e këtyre zgjedhjeve. Shtrohet pyetja, pse? Bindja ime e fuqishme është se qëndrimet e tyre vijnë nga frika. Frika e tyre nga fitoria jonë është më e madhe se dashuria e tyre për vendin. Më të madhe e kanë frigën e urrëtitjen ndaj nesh, sesa atë dhe dashurinë për Republikën e Kosovës. Vetëm se nuk pranuam pazaret e oligarkëve, ndarjet e terminaleve doganore dhe postet e ambasadorëve. Ata u bashkuan të gjithë kundër nesh, PDK, LDK, AK dhe lista serbe. Jo për të ndërtuar shtetin, por për të rikthyer atë në burim privat pasurimi. Përballë këtij fronti të errësirës, ne me dritën e Naimit apo dhe me dritën e Sokratit i themi popullit, nuk ka kthim prapa, ka vetëm ecje përpara. I keni dëgjuar pa numër herë teksa thonë Kurti po e izolon Kosovën. Unë nuk përgjigjem, Kosova kur nuk ka qenë më e pranishme dhe më e mirë pritur në kancelarit e botës se sa tani. Të përfaqësuar me dinjitet në nivele më të larta se çdo herë tjetër, teksa jemi në udhë të mbar, madje edhe me vendet mosnjohëse për njohje të reja, por edhe për integrimet evropiane e euroatlantike. Nëse vërtet doni të gjeni ndonjë izolim, po, jemi të izoluar nga korrupsioni. Jemi izoluar nga pazarllëqit e natës, po. Jemi izoluar nga krimi organizuar, po. Por jemi të hapur ndaj vlerave, jemi të hapur ndaj dinjitetit, jemi të hapur për punë dhe për bashkëpunim. Edhe nga opozita kërkuam bashkëpunim për presidentin, për ata nuk na e ofruan asnjë emër. Apo edhe kur flisnin për ndonjë emër, nuk e ofruan asnjë nënshkrim. Apo kur edhe i treguan disa nënshkrime, nuk ishin nënshkrime për ndonjë emër. Hapjes son ata ju përgjigjen me bllokim e vetëm me bllokim. Prandaj edhe quhen bloku opozitar. Me fjalë të tjera, të nderuar delegat të Këshillit Përgjithshëm të Lëvizjes Vendosje, opozita bllokon për shkak se tashmë kemi blok opozitar. Është në qenjen e tyre bllokimi. Ju e shihni se si mbështesin, ndihmojnë njëra tjetrën dhe sa shpejt e kollaj bëhen bashkë kundër vetëvendosjes dhe qeverisjes sonë. Në vitin 2025 thanë nuk e duam Albulenën. Erdhë një akt gjykim super kreativ i gjykatës kushtetuese, i cili tha që Albulena ka drejt 3 herë të propozohet. Në vend të Albulenës e sollëm kryetaren e partisë Guxo, që gjithashtu është partnere e koalicionit tonë, Donika Gërvallën, tha nuk e duam Donikën. Pas Donikës, Ministrin e Financave Hekuran Muratin tha nuk e duam as Ministrin e Financave Hekuran Muratin. Pas Hekuran Muratit erdhi ish ministrja e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, tash
kryesuese e grupit ton parlamentar Arbrien Agapsi, tha nuk e duam as Arbrien. Në fund e votuam propozimin Arbris që nuk e dëshën Dim Albashit, siç e dini ju. Dhe kur erdhi puna te qeveria, than s'vjen konsiderim Albini, po ja ku është Glau Konjumsa, kandidat për kryeministër, tha nuk e duam as Glaukun, do shkuam zgjedhje. Si vjet nuk donin kurfar propozimi konsensual për president të Republikës. Dhe çfarë bëm ne, më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, propozuam Glau Konjumsën, mbi 318.000 vota. Nëse s'kemi konsensual askë, atëherë po e prezantojmë atë që ka mas shumë të mbështetje popullore, sepse fundja ky është edhe kuptimi i demokracisë. Ky është kuptimi i zgjedhjeve elektorale. Dhe kundër kandidati Glaukut, më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, ishte deputetja jonë e nderuar, doktoresha Fatmire Mulhaxha Kollçaku, tha nuk i duam këta asnjëri. Me dekret prezidencial, ju thanë gjithë deputetëve, shkonin në shtëpi, kur ishin bërë veç se 2 muaj e gjysmë që ishin mbajtur zgjedhjet. E fituam një kohë shtesë prej rreth 5 javësh dhe u përpoqëm me krejt çka di me mundemi. Lidhës Demokratike të Kosovës, i tham, e janë në bashkëqeverisje, zëvendës kryeministrin dhe 4 ministri, që është 2 fishja asaj që ka partia GUSO. Thanë jo. Atëherë edhe Lidhës Demokratike të Kosovës, edhe Partisë Demokratike të Kosovës, ju thamë, me qenë se keni shumë hallë që ne po I marrim 3 pozitat e larta shtetërore, le ta bëjmë një rokad në kryesinë e kuvendit, ku ju merrni kryetarin e kuvendit, ndërkaq kryetarja jonë bëhet nën-kryetari juaj bëhet kryetar. Ose edhe kryetari I partisë le të bëhet kryetar. Është çështje e tyre. Së pari LDK-s, jo, PDK-s, po ashtu jo. Dhe kur as kjo nuk pati sukses, ne thamë që tërhiqen Glauku dhe Fatmirja, nëse ju na I sjellni 3 emra, sepse PDK-ja me 22 deputet dhe LDK-ja me 15 deputet duhet bëhen bashkë që të propozoj një emër të vetëm. E ne ju thamë, ju që bashkë kur bëheni, mund të propozoni veç se një emër, ju propozoni 3 emra dhe ne u garantojmë që njëri prej tyre zgjidhet. Edhe adin si e garantojmë. Ju thamë që u garantojmë sepse së pari u japim në nënshkrimet që ata të kualifikohen për aplikim dhe në fund ju garantojmë që do të zgjidhet njëri prej tyre. Asnjë përgjigje prej tyre. E kur japim përgjigje, blokim, refuzim. 3 kandidat, PDK dhe LDK, që I kanë vetëm 37 nënshkrime në rastin më të mirë, kanë mundur të na I propozojnë, ndërkohë që atyre ju nevojitën 90 nënshkrime. Por ata me 37 kandidat në rastin më të mirë, dhe ne si mazhorancë me 66 kandidat, do të mbrinim edhe mbi 100 nënshkrime, kështu që 90 do të kishim të sigurta. Paramendoni seancën e Kuvendit Republikës, ku duhet të votohet patjetër për njërin prej 3 kandidatëve që të gjitha ata 3 të propozuar nga opozita, e cila përndryshe kur bëhet bashk, këtu po e fusim edhe subjektin tjetër AK-n, PDK, LDK, AK, të 3 së bashku I kanë 43 deputet, na 57. Krejt mi bo bashk, nuk bojnë sana. Krejt mi bo bashk, duhet mi aushtu edhe 1/3 e tyne për mu bo sana. E na ju thamë, ju propozoni 3 kandidat, ne jo zgjedhëm njërin, thanë jo. Partia Demokratike e Kosovës ndodhet në kuadër të familjes së partive liberale evropiane, Renew Europe, ripërtrije Evropën. Kështu quhet familja e partive liberale në Evropë, ku bën pjesë PDK-ja. Lidha Demokratike e Kosovës bën pjesë në familjen evropiane të partive të djathta që quhet Partit Popullore Evropiane.
le të shkojnë edhe PDK edhe LDK, le të pyesin në familjet e tyre ideologjike evropiane. Çka mendojnë ato për ofertën e kryeministrit dhe kryetarit Kurti nga lëvizja vetëvendosje për bashkëqeverisje e përndarje pushteti në shtetin demokratik. Por nuk guxojnë ta bëjnë këtë. Sepse është absurde refuzimi i tyre për propozimet tona. Me madhësinë e vogël në cilën kanë rënë, të mos pranojnë këto ofertat gjeneroze tona, tregon se situata është iracionale. Por ne jemi subjekti fitues dhe racional, ndërkohë që bllokimi është bllokim i humbësve dhe iracional. Të nderuar delegat, aktivist, ata po bllokojnë, por ne do të vazhdojmë. Republika e Kosovës ka ushtruesit e detyrë të presidentes, Albolina Xhiu, ka kryeministrin detyrë, mua, ka qeverin detyrë, gjithë këta ministra, zëvendës ministra. Ajo çka s'ka Republika e Kosovës është parlamenti. Opozita e ka skenë parlamentin, sa e në qeveri nuk është. Ajo e ka privuar veten nga skena e vetë. Prandaj, shteti ynë me punët e mbara e të mira do të vazhdoj. Ky bllokim nuk është pra thjesht bllokim ndaj nesh, para se gjithash është bllokimi që ja bëjnë vetvetes së tyre. E pas zgjedhjeve, ne sërish do të kërkojmë bashkëpunim për një president jo partijak. Për një president të ri jashtë skenës aktuale politike, me integritet e me kompetencë, me vlera e me merita profesionale e kombëtare, dhe ata e dinë që kjo ofertë e jona është shprehje e hapjes sonë që është tipike për një subjekt demokratik, por atë që ata mbase nuk e dinë dhe është mirë ta kuptojnë është se edhe populli e di të vërtetën. Është e kotë që të përpiqen të mbulojnë të vërtetën me sajesa, me sofizma, me narrativa false që i përsërisin në për mediat e tyre private. Një mendimtar i njohur thoshte se e vërteta nuk ka nevojë për shumicën që të mbetet e vërtetë, por shumica ka nevojë për të vërtetën që të mbetet e lirë. Dhe në Kosovë shumica e di fort mirë të vërtetën dhe ajo është e lirë. Dhe nga kjo liri, populli, shumica e votuesve që e din të vërtetën e kanë 7 qershorin. Kjo e vërtet edhe njëherë do të kthehet në vot, edhe njëherë vetëvendosja do të dalë e para, edhe njëherë vetëvendosja do të lëviz përpara, më e madhe se e dyta dhe e treta së bashku, edhe njëherë do të bëjmë thirrje për opozitën që të bëhet konstruktive për shtetin dhe popullin tonë. Ata duan të na lodhin, por ne nuk lodhemi dot, sepse misioni ynë është pakrahasimisht më i rëndësishëm se çfarëdo lojrash të tyre. Mandati i ardhshëm nuk është thjesht vazhdimsi, është përshpejtim. Te punësimi nuk do të ndalemi derisa të arrijmë 500.000 të punësuar. Kjo do të thotë se çdo familje në Kosovë do të ketë të paktën 2 anëtar të punësuar me paga dinjitoze. Investimet 1 miliard euro në shpenzime kapitale. Do të përfundojmë autostradat që mbetën peng i korrupsionit të vjetër dhe i shpërndësimeve të kurdisura, do të ndërtojmë spitale që shërojnë dhe shkolla që edukojnë për shekullin 21. Edhe për ushtrinë tonë 1 miliard euro investime. Edhe për prodhuesit tonë do të shpërndahen 1 miliard euro subvencione për teknologji e makineri të reja prodhuese. Mërgata, ju e dini, departamenti ynë më i madh është jashtë vendit. Mërgata nuk është bankomati i Kosovës, është zemra e saj. Në mandatin e ri do të integrojmë kapitalin dhe dijen e tyre direkt në motorin ton ekonomik. Tek drejtësia
vettingu do të kryhet, byroja për konfiskimin e pasurisë së palegjshme të pajustifikueshme do të funksionalizohet, nuk do të lejojmë që gjykatat të jenë strehe krimit, por patjetër të bëhen tempull i drejtësisë. Do të përfundojmë hekurudhën Prishtinë-Durrës, do të ndërtojmë autostradën Prishtinë-Gjilan, rrugën e Dugagjinit, 5 diga të reja për ujin dhe energjinë, do të kthejmë Brezovicën në gjevaher të turizmit dimror me gjysmë miliard euro investim, do të sjellim valutën digjitale të Kosovës, do të ngrejmë kullën TIK dhe do të afrojmë transportin publik anë me 10 euro në muaj për bilet të integruar. Të ardhmen nuk e presim, po e ndërtojmë me themele të forta e duar të pastra. Lojrat mesdhetare 2030, Teatri i Operës dhe Baletit, Muzeu i Artit Bashkohor, Fabrika e Municioneve dhe dronët Made in Kosova, këto nuk janë ëndra, por projekte konkrete të cilat tashmë kanë nisur. Ne nuk jemi ambicioz për vete sepse jemi tri, ne jemi tri sepse jemi ambicioz për shtetin. Të dashur aktivist, në javët që vinë, ju do të jeni zëri ynë, ju do të jeni shpirti i lëvizjes. Mos harroni, ne nuk kemi nevojë për vota të blera, sepse ne kemi mendje e zemra të vendosura për çështjen kombëtare shqiptare dhe për Republikën Demokratike të Kosovës. Do të punojmë shumë, por porosia ime për çdo aktivist është ajo që e themi gjithmonë. Jo vetëm punë shumë, por punë për shumë veta. Shpërndajeni detyrën, angazhojeni fëqinjen, mikun, familjarin, sa më shumë njerëz të përfshirë, aq më e lehtë, aq më e madhe, aq më e thellë dhe aq më e pastër fitoria. Pragu i të tjerëve është 5%, pragu ynë vitin e kaluar ishte 50%, e kësaj radhe po bëhet edhe më i lartë, 60%. Kosova jone dashur është e vogël për të ndarë e për të shitur, por është e madhe për të forcuar e për të rritur. Me 7 qershor ne nuk votojmë vetëm për partinë, ne votojmë për të vendosur nëse duam të kthehemi prapa në errësirën e zhvatjes apo të ecim përpara në dritën e zhvillimit. Guximi nuk është mungesë e frikës, por gjykimi se diçka tjetër na qenë ka fort më rëndësishme se frika. Dhe për ne, Republika, demokracia, sovraniteti, dinjiteti, pavarësia, mirëqenia e përparimi janë më të rëndësishme se çdo gjë. Kjo na jep guxim për te çdo droje, për te çdo frikë. Kjo na bën të mos ndalemi. Me 7 qershor le të bëhemi bashk për prindrit tonë që meritojnë pleqëri me dinjitet, për rinin tonë që meriton të ardhme në vendlindje, për Kosovën tonë që meriton të jetë e lirë, e pavarur dhe e zhvilluar. Qeverisja jonë është demokratike, Kosova do të ketë edhe president të unitetit në përputhje edhe me frymën tonë e cila u shpreh së fundmi në kuvendin e Republikës, përkatësisht në seancën e mbrëmtë të legjislaturës së 10, kur u tërhoqën Glau Konjufca e Fatmire Mulhoxha Kolçaku vullnetarisht dhe propozuam liderën e shoqërisë civile, doktoreshën Feride Rushiti, për presidentit të Republikës, por sërish, ashtu siç jemi mësuar nga hera, ne propozojmë, ata refuzojnë. Por me 7 qershor do të ndodhë kjo në një mënyrë ndryshe. Ne që propozojmë fitojmë, ata që refuzojnë mbarojnë. Sepse ne e dim çfarë duam, popullin e lirë, shtetin e fuqishëm, Kosovën fituese, dhe do t'ja dalim. Sepse kur vetëvendosjen ngrej zërin, blokadat e vjetra dridhen derisa të shemben. Kur populli bashkohet, nuk ka dikë që e ndalë. E me 7 qershor,
Fitoria nuk do të jetë e imja, por e çdo nëne që merr shtesën, e çdo punëtori që sheh rrogën e rritur, e çdo studenti që studion pa pagesë, e çdo ushtari që ruan kufirin, e çdo fermeri që kultivon tokën, e çdo polici që garanton sigurinë, e çdo mërgjimtari që do të kthehet dhe do të ndihet krenar. Së bashku, pa u ndalur, me zemër e me mendje, për fitore të thellë nuk lëshojmë pe. Për Kosovën e të gjithëve pa lënë asnjë mbrapa, me punë dhe nder, me dije dhe guzim, drejt fitores, vetëvendosje. Ju falenderit shumë për vëmendjen, pjesëmarrjen dhe mbështetjen masive e të vazhdueshme.